Malet e pashtrikut i njihte si kur t'i kishte në pëllëm të dorës. Prandaj, Aslan Morina edhe u quajt plaku i maleve. E me këtë epitet edhe u kujtua të hënën në një vjetorin e vdekjes. Në këtë bjeshk, supozohet se Srbët i kanë mbjell mbi 1 milion mine. Ky ka ditë çdo mine se ku ashtë. Këtë njohuri, si pas vëllajt, Isës, panori kushninë të Hasit e përdori për 3 vite resht gjatë luftës për t'i dërguar pjestarët të UÇK-së drejtë Shqipëris për armë e ushtrime pa asë një ekses. Ka ka qitë ky dhe ka ka përcjell për t'u ushtru në Shqipëri, asë një s'ka ndohë. Ka ndodhë vetëm atërë kur dikush ka mërë akcion në kokët vetë. Familjarët thonë se një prej atyre që Aslani përcolli për ushtrime andej kufirit ishte edhe Zahir Pajaziti. Por lëvizja maleve ishte e frikshme për bashkëshorten e plakut që ndroi jetë si 85 vjeçar. Shkojmë mal, kur vjen zhdima, po vjen gjallë, as po vjen zhdishka më të folmiq. Në shenjtërimin në përvjetorin e parë, familjarët ja rregulluan varrin me pllak. Njëkohësisht i bën edhe një ceremoni përkujtimore në shkollën e fshatit, ku tha se plaku angazhimin e tij kishte nisur qysh si fëmijë, kur u ndihmonte edhe ballesteve nëpër malet të pashtrikut. Në bjeshkët e pashtrikut, siç jemi thonë të afër, Laj Aslan, si i ri 13 vjeçar, veproi dhe punoi për ballin kombëtar. Plaku i maleve që vdesh me 2017 ishte pjesëtar i UÇK-s në kuadër të brigadës 126 të Hasit. Andaj disa bashkëlutëtar erdhën ta kujtojnë në përvjetorin e parë të vdekjes.